të vendit të Pritës, njohja e kulturës dhe gjuhës anëtore i kryon njësi të shumë fishta dhe i bën edhe më të suksesshëm fëmijët të cilët jetojnë në Mirgo. Është konferenca e dytë në fakt që zhvillohet së bashku këtu në Shqipëri dhe në të dyja herët arsyeja që na ka mbledhur është diaspora shqiptare. Ndjenë me ndërmuar të mesë gjithë profesuzve, shtetërojë që janë këtu dhe normal kolegëve, kolegur votues nga të pagjini dhe autoreve të tekseve. Në cilësi në votuesës dhe doja të toja që ne si Albasë që në vitin 2000, ku që jemi themeluar në Shqipëri, Kosovë dhe Makedoni, i gjithë që vili i politikës sonë ka qenë pëshirja e kufive në përmet Librit Shqip. Dhe mundësirat të tila që nga uda në përmet këti programë për bashkët, normalisht e një mundësirë jashtë zakonshme për ne. Ne e dimim që librat, jo se nuk ka pasur libra në diaspor, për gjithë mund librat kanë qenë të ndara, pra ndaj për qenë këtë program në unifikuar, veç kanë qenë të ndara të diaspora e Kosovës, diaspora e Shqipërisë, diaspora e Macedonisë. Pra libri ka fundu të bëjt shumë vërë pasi diskutimet tona data të grupit kanë qenë si do të struktura e libri. Tjerë dhe ishte një libër gjuhë, si librat e zakonshëm dhe aty do i tregoheshin temat të kulturës, apo do t'ishte një libër që të merrte parasysh dhe një metodë të gjuhës së huaj ku ka të integruara të gjitha elementet. Ka me donin që paketën të kishin pra mësimi pozitivit vetëm tek pjesa e librit, i cili është libri bazë, po libri të kishte fletën e punës, e cila është në ushtrime të ndryshme, fjalori me figura, dhe kë fjalori do të ndihmoj jashtë masën e zonës, sidomos ata të shkallës së pashtë, dhe gjithashtu është një antologji e vogël me poezi. Në hartimin e të gjithë paketës është marrë parasysh nëse niveli i njohjes së gjuhës nga nxënësit, si dhe kushtet në cilat duhet të punojnë. Për këtë arsye të gjitha materialet janë lexuar duke marrë parasysh që nxënësit mund të punojnë në mënyrë autodidakte ose mund të punojnë edhe me prindrit në shtëpi përveç organizimit të mësimit në shkolla.